Gruje ministri, imate donas Zoran Zaev menja pjeste kabinetit të ti pas 100 ditëshit të qeveris bëri një logari dhënje mbi projektet e realizuara dhe planet e mbetura për gjysmë. Pandemia e koronavirusit është sfida kryesore e cila jo vetëm që ka penguar zhvillimin ekonomik, por ka bërë që të gjitha burimet të vihen në dispozicion të shëndetit të qytetarve, u shprej zoti Zaev. Qeveria e tij ka rezervuar 833.000 vaksina përmes sistemit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për imunizimin e 400.000 qytetarëve. Ndërkohë, vendi vazhdon të ketë një shkallë të lartë të vdekshmërisë nga COVID-19 me 2.121 viktima deri tani sipas të dhënave zyrtare deri mbrëm. Një tjetër sfidë për qeverinë në këto javët e fundit padyshim është problemi me Bullgarinë fqinje e cila bllokoi hapjen e bisedimeve të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian për shkak të çështjes së historisë dhe gjuhës. Sofia thotë se Shkupi nuk mund të evropianizohet me historinë e vjedhur, ndërsa gjuhën maqedonase e konsideron si një dialekt të bullgarishtes, teksa kërkon heqjen dorë nga pretendimet sipas saj për një pakisë maqedonase në Bullgari. Por kryeministri Zaev u shpreh se vendi i tij do të vazhdojë të ndërtojë standardet evropiane në përkushtim të bisedimeve me Bullgarinë deri në zgjidhjen e problemit. Kjo qeveri, as populli, as shteti, tha kryeministri Zaev, nuk ka faj as pak. Identiteti maqedon nuk mund të jetë çështje negociatave dhe nuk heqim dorë nga e drejta e vetëpërcaktimit të garantuar me konventat ndërkombëtare, u shpreh ai. Zoran Zaev theksoi ndihmat financiare për zvoglimin e efekteve negative nga pandemia për kompaninë dhe qytetarët e prekur. Katër paketa antikriz me vlerë prej 1 miliard eurosh janë dhënë për këtë qëllim, ndërkohë që nënvizoi nënshkrimin e disa marrëveshjeve brenda këtyre 100 ditëve për investimin e 10 milionë eurove në vend. Në këtë kuadër, theksoi angazhimet rreth ndërtimit të rrjetit të gazsjellësit dhe naftësjellësit që do të lidhen me Greqinë, një projekt ky i mbështetur fuqimisht edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoran Zaev foli edhe për përpjekjet për mbrojtjen e ambientit jetësor për projektin e suksesshëm sipas tij të zhvillimit të mësimit në distancë, për daljen në ndihmë të shtresave më të goditura sociale, ndërsa sa i përket fushës së gjyqësorit, kryeministri Zaev paralajmëroi pastrimin nga sundimi selektiv i ligjit. Sa për korrupsionin, tha se ata funksionarë që janë kapur në veprime të këtilla janë shkarkuar nga postet. Zoti Zaev nuk heq dorë edhe përkundër trysnive të mëdha të opozitës, lidhur me mbajtjen e regjistrimit të popullsisë pranë verën që vjen, ndërsa ligji për këtë ka hyrë tani më në procedurë parlamentare. Nga ana tjetër, opozita maqedonase e drejtuar nga VMRO-DPMNE ka sulmuar qeverinë e zotit Zaev se po bënte negociata të fshehura me Bullgarinë në dëm të interesave maqedonase, për çka VMRO-ja ka organizuar protesta në Shkup dhe qytete të tjerë, ndërkohë që opozita shqiptare e drejtuar nga Alianca për Shqiptarë dhe Alternativa ngul këmbë për njohjen me kushtetut të gjuhës shqipe dhe jo me referencën gjuhat të cilën e flasin 20% e popullatës. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.